Më 13 mars të këti viti, qeveria Kosovës i dha dritën jeshile agjensis kadastrale, tu abart pronat manastirit të Deçanit. Ekzekutivi tha që zbatimi vendimit për pronat rrëth manastirit ishte kush për antarësimin e Kosovës në këshillin e Evropës. Por ky vendim i qeverisë sipas emisarit të Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor Manuel Sarrazin ishte i vonshëm. Ai të mërkurën në Prishtinë tha se po të bëhej me kohë ky hap, vendi do të ishte antare në Kije. Por për deputetën e lëvizjes vetëvendosje Arbresh Kryeziu Hyseni, kjo deklaratë e emisarit Sarrazin ishte e ngushtme dhe e pamenduar mirë. Kjo deklaratë e tillë për mendimin tim mendoj që është e ngushtme dhe e panevojshme dhe e pamenduar mirë, sepse nuk mund të thuhet që Kosova është vonuar me vendimin për manastirin, sepse nëse qenë ka ashtu, atëherë është dashur të ketë presion edhe në qeverisjet e kaluara që një vendim i tillë të merret. Dhe jo të pritet që kjo të bëhet nga qeveria Kurti, edhe kur qeveria Kurti merr hapin për të implementuar një vendim të tillë, të thuhet i vonuar dhe të konsiderohet si arsye pse Republika e Kosovës nuk ka arritur bëhet antare Këshillit të Evropës. Ndryshe deklaratën e emisarit gjerman e sheh deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës Ferhat Shala. Shala konsideron se Kosova është e vonuar në disa obligime dhe ka humbur mundësitë e dhëna. Jemi vonuar shumë me mos transparencën dhe komunikimin qytetor. Këtë relacion dhe të mos implementimi disa obligimeve të cilat qeveria Kurti ka kundërshtuar dhe në fund të mandatit ose në fund të afateve kohore nën presion caktuar ndërkombëtar do thotë është obliguar të realizojë. Pra, nëse veçu dashë të kryhen, ato dashë kryhen me kodën marrëveshje me partneret. Kosovas në këtë vit nuk ishte në agjendën e Komitetit të Ministrave në Këshillin e Evropës më 16 dhe 17 maj në Strasburg.